Unë do të miratoj leje ndërtimi pavarësisht vendimit të kryeministrit Edi Rama për të pezulluar dhënien e lejeve nga njësitë vendore. Deklarata është bërë nga kandidati i djathtë për Bashkinë e Fierit, Enkeled Ali Beaj, gjatë një takimi elektoral me banorët e fshatit Buzmav. Për të qenë të sinqertë me ju, ashtu siç është, ka një kandidat i cili përfaqëson Partinë Socialiste, ka një kandidat i cili përfaqëson Rilindjet. Jam këtu për të zgjedhur kryebashkian. Njerëzit do të më lërsojnë për atë çfarë jam. Kandidatët e tjerë, keq më vjen që e them, por se situata është e tillë, vinë të emrohen. Unë do të zgjidhem, dhe nëse zgjidhem, zgjidhem për jush. Të tjerët, nëse zgjidhem, emrohen nga Tirana. Kandidati i djathtë shtoi se vetëm me projekte që financohen nga Bashkimi Evropian, rrethi i Fierit nuk do të vuaj mungesën e investimeve në infrastrukturë. Fondet nuk vinë thjesht dhe vetëm nga qeveria qendrore, se kam dëgjuar kryeministin ta thotë këtë gjë. Që në qoftë të se nuk fiton një partisë time, nuk do të ketë fonde. S'më intereson fare. Se. E para bëm për shantazh në njerëz. Dhe njerëzit sot janë aq të zgjuar për ta kuptuar që nuk mund të jenë më të kërcënueshëm. Ali Beaj, ndër të tjera, u njohë dhe me shqetësimet e banorëve të fshatrave Buzma dhe Ambar, ndërsa u premtoi atyre se dera bashkisë do të jetë e hapur për ta për çdo problem dhe shqetësim që ata kanë.